أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në hutben e fundit ishte folur rreth jetës së Hazret Abdurrahman ibn Aufit radhiyallahu anhu. Ngjarje nga jeta e tij që kishin mbetur për të trajtuar do të vijojë në hutben e sotme. Hazret Abdurrahman ibn Aufi radhiyallahu anhu shquhe për bujarinë e tij dhe për të shpenzuar në rrugën e Allahut. Shumica nga rrëfimet që do të ndaj me ju lidhen me këtë aspekt. Sipas një rrëfimi, Abdurrahman ibn Aufi radhiyallahu anhu kishte lënë amanet që secili pjesëmarrës në luftën e Bedrit të jepet 400 dinar nga trashëgimia e tij. Familjarët ia quan në vend amanetin e Abdurrahman ibn Aufit dhe kështu 100 sahab të Bedrit morën hise në trashëgimin e tij. Një herë kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam porositi sahabët për të përgatitur për luftën e Tubukut, ai gjithashtu u bëri thirrje muslimanëve të pasur që të shpenzojnë në rrugën e Allahut, duke kontribuar me pasurinë e tyre dhe mjetet e luftës si kuaj e të tjerë. I pari që ju përgjigj kësaj thirrje ishte Ebu Bekri radhiyallahu anhu, i cili solli 4000 dirham, pra e gjithë pasurinë e shtëpisë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e pyeti Ebu Bekrin: "A keni lënë diçka për familjen tuaj?" Ai u përgjigj: "I kam lënë familjes Allahun dhe të dërguarin e tij." Hazret Omeri radhiyallahu anhu kishte sjellë gjysmën e pasurisë. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e pyeti edhe ata: "A keni lënë diçka për familjen tuaj?" Ai i tha se kishte lënë gjysmën e pasurisë. Hazret Abdurrahman ibn Aufi radhiyallahu anhu dhuroi 100 okije. Me që një okije vlente sa 40 dirham, andaj ai kishte dhuruar gati 4000 dirham. Njëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që Osman ibn Affani dhe Abdurrahman ibn Aufi janë dy nga thesaret e Allahut në tokë, të cilët shpenzojnë pasurinë e tyre bujarisht për të arritur pëlqimin e tij. Hazret Ummi Bekr bint Mesuri transmeton se një herë Hazret Abdurrahman ibn Aufi i bleu Hazret Osmanit radhiyallahu anhu një tokë në këmbim të 40,000 dinarësh dhe pastaj e ndau mes të varfërve të fisit Banu Zohra dhe grave të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Misver ibn Makhzama transmeton se kur e njoftova Aishen radhiyallahu anha për pjesën që i takonte, ai më pyeti se prej kujt ishte kjo dhuratë.
unë i tregova se ishte prej Hazret Abdurrahman ibn Aufit radhiyallahu anhu. Ajo tregoi se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që ai i cili do të sillet mirë me të pas vdekjes së tij, pra pas vdekjes së profetit, do të jetë i durueshëm. Pastaj Aisha radhiyallahu anha u lut me këtë fjalë: O Allah, dhuroi Abdurrahman ibn Aufit ujë nga burimi selsebil të xhennetit. Sipas një transmetimi tjetër, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që pas vdekjes së tij vetëm një njeri i sinqert dhe i drejtë do të kujdeset për familjen e tij. Hazret Abdurrahman ibn Aufi radhiyallahu anhu organizonte udhëtimin e bashorteve të profetit sallallahu alaihi wasallam me devet e tij. Ai vet u vinte perde samarve dhe për ndalesa zgjidhte ato lugina ku kishte shumë pak lëvizje në përgjithësi, me qëllim që gratë e profetit sallallahu alaihi wasallam të ndjen rehat dhe të mos kishin vështirësi në zbatimin e mbulesës. Pra kjo ndodhe pas vdekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam. Njëherë në Medinë u shfaq gjendja e vështirë pasi kishte mungesa në furnizimin e artikujve ushqimor. Në këtë situatë mbriti në Medinë një karvan i madh tregtar me 700 deve, të ngarkuara me grurin, miell dhe prodhime të ndryshme ushqimore. Duke dëgjuar një zhurmë të pazakonshme në qytet, Aisha radhiyallahu anha pyeti se çfarë po ndodhe. Dikush e njoftoi se karvani tregtar i Hazret Abdurrahman ibn Aufit prej 700 devesh ka mbritur në Medinë dhe ka sjell grurin, mielin dhe prodhimet të tjera ushqimore. Nëna e besimtarve, Hazret Aisha radhiyallahu anha, tha se kishte dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë që Abdurrahman ibn Aufi do të hynte në xhennet gjunjazi duke u zvarritur. Dikush i përsoli këtë transmetim të Aishës radhiyallahu anha Abdurrahman ibn Aufit. Ai më njëherë erdhi tek ajo dhe i tha: O nana e besimtarve, jeni dëshmitare se kam dhuruar gjithë mallin me drithra dhe ushqime në rrugën e Allahut, madje edhe samaret e deveve, me qëllim që të hyjë në xhenet duke ecur në këmbë dhe jo duke u zvarritur gjunjazi. Historianët kanë përmbledhur disa ngjarje nga jeta e Hazrat Abdurrahman ibn Aufit radhiyallahu anhu, të cilat lidhen me shpenzimin në rrugën e Allahut. Për shembull, në veprën Asadul Ghabba shkruhet që Abdurrahman ibn Aufi shpenzonte bujarisht në rrugën e Allahut dhe një herë kishte liruar 30 sklever brenda një dite. Një herë Hazrat Omeri radhiyallahu anhu kishte nevojë për para dhe ai i kërkoi borxh Abdurrahman ibn Aufit. Ai u përgjigj me habi: O prisi i besimtarve, përse po kërkoni borxh prej meje, ndërkohë ju mund të merrni hua edhe nga Betul Mali, pra nga drejtoria qendrore e financës, apo nga Osmani ose dikush tjetër? Hazrat Omeri radhiyallahu anhu i tha: Unë bëj kështu sepse ndoshta harroj ta kthej atë. Nëse i kërkoj borxh dikujt tjetër, kam frikë se ai për shkak të pozitës sime apo për ndonjë arsye tjetër nuk më kërkon shlyerjen e borxhit dhe unë gjithashtu e harroj atë. Ndërsa ti do të më kërkosh. Pra, Hazrat Omeri dinte që ai do të kërkonte parat për ti, tha: ndërsa ti do të më kërkosh parat dhe nuk do të harrosh. E tillë ishte miqësia e ngushtë me dystyre dhe sa herë që kishte nevojë Hazrat Omeri, ai i merrte borxh atij. Ibrahimi, djali i Hazret Abdurrahman ibn Aufit, transmeton nga babai i tij që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: O Ibn Auf, do të hysh në xhenet duke u zvarritur sepse je i pasur. Andaj shpenzo në rrugën e Allahut që të hysh në të duke ecur në këmbë. Ky transmetim është i ngjashëm me transmetimin e Aishës radhiyallahu anha. Hazrat Abdurrahman ibn Aufi u pyeti: O i dërguari i Allahut, çfarë duhet të jap në rrugën e Allahut? Ai i tha: shpenzoje atë që posedon. Ai i pyeti: O i dërguari i Allahut, a duhet të jap gjithçka që kam? Profeti sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj me pohim. Hazrat
Abdurrahman ibn Aufi u nda nga profeti sallallahu alaihi wasallam dhe bëri nijet që do të jepte gjithçka nga pasuria e tij në rrugën e Allahut. Pas pak kohe, i dërguari i Allahut, pra nuk ishte kaluar shumë kohë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e thiri ata dhe tregoi se i kishte ardhur Gjibraili alayhis salam dhe i ka thënë për të porositur Abdurrahmanin që të ndërojë musafirët, të ushqejë të varfërit, të jap nevojtarve dhe të jap i përsi të afërmve. Nëse ai vepron në këtë mënyrë, do t'i pastrohet pasuria dhe ai do të hyrë në xhenet duke ecur me këmbë. Njëherë Hazret Abdurrahman ibn Aufi radhiyallahu anhu dha gjysmën e pasurisë prej 4000 dirhamësh në rrugën e Allahut. Njëherë ai dha 40000 dirham dhe njëherë tjetër 40000 dinar në bamirësi për hir të Allahut. Në një rast ai kontriboi me 500 kuaj dhe herën tjetër 500 deve. Djali i tij Abu Selma ka transmetuar se babai i tij kishte lënë amanet për një kopsht i cili kaloi në pronësinë e bashorteve pra vejushave të profetit sallallahu alaihi wasallam. Ky kopsht kishte një vlerë prej 400.000 dirhamësh. Hazret Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu kishte lënë amanet që 50.000 dirham nga trashëgimia e tij të shpenzohen në bamirësi për hir të Allahut. Ai kishte lënë 1000 deve, 3000 krerë dhi dhe 100 kuaj, të cilat kullotnin në luginën Beqi. Hazret Abdurrahman ibn Aufi radhiyallahu anhu merri me bujqësi në Gjerf, i cili ndodhej pothuaj 5 kilometra në veri të Medinës. Në këtë vend, Hazret Omeri radhiyallahu anhu gjithashtu kishte disa prona. Hazret Abdurrahman ibn Aufi radhiyallahu anhu kishte lënë 20 deve, të cilat tërhiqnin ujë për bujqësi dhe të korrat i mjaftonin për nevojat e familjes gjatë vitit. Sipas një transmetimi, Abdurrahman ibn Aufi kishte lënë pas aq shumë ari saqë punëtorëve u duheshin spata për ta prerë dhe u ishin mbetur fluska në dorë. Hazret Abdurrahman ibn Aufi radhiyallahu anhu ndroi jetë në vitin 31 apo 32 të hijretit. Sipas burimeve të ndryshme ai kishte jetuar për 72 apo 78 vjet dhe ishte varrosur në Jannatul Baqi. Osmani radhiyallahu anhu ose sipas një transmetimi Hazrat Zubair ibn al-Awami radhiyallahu anhu ja kishin udhëhequr namazin e xhenazës. Hazrat Saad ibn Maliku, i cili qëndronte pranë trupit të tij, ishte shprehur se një njeri i madh si një mal ishte ndarë prej tyre. Hazrat Ali radhiyallahu anhu kishte thënë që Abdurrahman ibn Aufi u nda nga kjo botë. Ai piu nga uji i kthjellët i dunjas dhe ju shmang uji të turbullt, domethënë gëzoi një periudhë të qetë e të mbarë dhe u nda nga bota para se të gjenin taksirat. Ai kishte lënë pas 3 bashorte dhe të cila prej tyre sipas rregullit 1/8 kishte trashëguar 80.000 dirham. Sipas një transmetimi tjetër, ai kishte lënë pas 4 bashorte dhe të cila prej tyre kishte trashëguar 80.000 dirham. Rëfimi tjetër është për Hazret Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu. Ai përkiste fisit Aus të Ansarve dhe saktësisht degës Benu Abdul Ashhal të tij. Ai ishte prisi i fisit Aus. Baba i tij quhej Muadh ibn Nu'man dhe nëna Kabsha binte Rafi. Nëna e tij ishte sahabia e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai njihe me epitetin Abu Amru. Bashortja e tij Hind bint Simati ishte gjithashtu sahabia e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nga kjo martesë i lindën 2 djem, Amru dhe Abdullah. Hazret Saad ibn Muadhi dhe Hazret Hussein ibn Uzairi kishin pranuar Islamin përmes Hazret Musab ibn Umerit radhiyallahu anhu. Hazret Musab ibn Umeri kishte mbërritur në Medinë para ngjarjes së beslidhjes së dytë të Aqabas, kur 70 sahab kishin bërë beslidhje me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në Mekë. Hazret Musabi radhiyallahu anhu sipas porosisë së profetit sallallahu alaihi wasallam u bënte thirrje njerëzve për Islamin dhe u lexonte ajetet e Kuranit. Pasi që pranoi Islamin, Hazret Saad ibn Muadhi radhiyallahu anhu i tha popullit të tij, Banu Abdul Ashhal,
se e kishte haram të bisedonte me ndonjë burra për grua të fisit, derisa ata nuk do të pranonin islamin. Fisi i tij u përgjigj thirrjes së tij dhe që të gjithë pranuan islamin. Klani i Banu Abdul Ashhalit ishte i pari ndër ensarët të cilët që të gjithë burra apo gra kishin pranuar islamin. Hazrat Saad ibn Muazi radhiyallahu anhu soli Hazrat Musab ibn Umerin dhe Hazrat Asad ibn Zeraran në shtëpinë e tij. Këta dy predikonin mësimet e islamit në shtëpinë e Saad ibn Muazit. Saad ibn Muazi ishte tezak me Asad ibn Zeraran. Pas pranimit të islamit, Saad ibn Muazi radhiyallahu anhu dhe Hazrat Usaid ibn Hudayri radhiyallahu anhu kishin thyer vetë të gjithë idhujt e klanit të tyre Banu Abdul Ashhal. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur lidhjen e tij vëllazërore me Hazrat Saad ibn Abu Waqasin dhe sipas një transmetimi tjetër, kjo lidhje ishte vendosur me Hazrat Abu Ubaida ibn Jarrah radhiyallahu anhu. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu në veprën Sirat Khatamun Nabiyyin ka përshkruar ngjarjen e tij se si kishte pranuar islamin Hazrat Saad ibn Muazi radhiyallahu anhu. Ai shkruan: duke nisur nga Mekka, këta 12 musliman të rinj e kishin kërkuar profetin sallallahu alaihi wasallam që të dërgohej një muallim bashkë me ta, i cili të mësoj islamin dhe t'i ftoi bashkombësit e tyre idhujtar në islam. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam zgjodhi Musab ibn Umerin për këtë detyrë, një djalosh të devotshëm nga fisi Abduddar. Në atë kohë, misionarët musliman njiheshin si recitues ose muqriun, përderisa detyra e tyre kryesore ishte recitimi i Kuranit. Dhe ajo ishte mënyra më e mirë për thirrjen ndaj islamit. Musabi gjithashtu u bë i njohur si muqriun në Medinë. Musabi radhiyallahu anhu pas mbritjes në Medinë qëndroi në shtëpinë e Asad ibn Zuraras, i cili ishte muslimani i parë në Medinë dhe që një figurë ndershme dhe me ndikim në shoqëri. Musabi radhiyallahu anhu e ktheu atë shtëpi, pra shtëpinë e Asad ibn Zuraras, në qendrën e aktiviteteve misionare në Medinë dhe nisi përmbushjen e detyrave me zell të madh. Me që muslimanët e Medinës gëzonin jetën shoqërore dhe paqe dhe harmoni në krahasim me Mekën, prandaj pas sugjerimit të Asad ibn Zuraras, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam porositi Musab ibn Umerin për të zhvilluar gjithashtu namazin e xumas në Medinë. Kështu nisi të ngjize shoqëria muslimane në Medinë dhe fal mëshirës së Allahut, Islami u bë tema kryesore në çdo shtëpi. Fiset Aus dhe Khazraj filluan të pranonin Islamin masivisht dhe në rastin më të mirë një fis i tërë përqafonte Islamin brenda një dite. Fisi Banu Abdul Ashhal, i cili ishte pjesë e respektuar e fisit Aus të Ensarve, pranoi Islamin në një ditë të vetme. Saad ibn Muazi nuk ishte vetëm kryetari i fisit Banu Abdul Ashhal, por lideri i mbar fisit Aus. Në fillim, kur diskutohej rreth Islamit në Medinë, Saad ibn Muazi nuk e shikonte këtë me sy të mirë, madje ai vendosi të ndaloi atë rreptësisht. Saadi ishte tezaku me Asad ibn Zurarën, ndërsa ky fundit kishte pranuar Islamin. Në fillim, Saad ibn Muazi nuk donte të ndërhyjnte në këtë mesele, nga frika që të mos prisheshin lidhjet familjare. Për të shmangur prishjes së marrëdhënieve, ai foli me një të afërm Usaid ibn al-Hudayr dhe i tregoi se kishte rezerva ndaj Asad ibn Zurarës, derisa ai kishte pranuar Islamin, madje po ndihmonte në përhapjen, pra në kontribonte në përhapjen e kësaj feje. Saadi gjithashtu i tha për ta ndaluar Musabin, sepse ai sipas tij po përhapte mosbesim në shoqëri. Po ashtu
ai I kërkoi që të paralajmëronte Asad ibn Zurarën se sjellja e tij është e gabuar. Usaidi ishte prej krerëve të shquar të fisit Abdul Ashhal dhe jati I tij kishte qenë kryetari I mbar fisit Aus në luftën e Buasit. Pra lufta e Buasit ishte një luftë e përgjakshme e cila ishte zhvilluar midis fisëve Aus dhe Khazraj në kohën e ignorancës, në kohën para Islamit. Pas Saad ibn Muazit, Usaid ibn Hudhairi gjithashtu gëzonte autoritet të lartë në fisin e tij. Kështu, sipas porosisë së Saadit, ai takoi Mus'ab ibn Umerin dhe Asad ibn Zurarën. Në fillim ai u drejtua Mus'abit dhe I tha plot inat, pse po I qon njerëzit tan në mosbesim? Po të lajmëroj për të hequr dorën nga veprimtaria jote. Ndryshe, pasojat do të jenë të rënda. Para se t'i përgjigje Mus'abi, Asad ibn Zurara I përshpriti në vesh. Ky është kryetar I fuqishëm I fisit të tij. Flisni me butësi dhe dashamirësi. Mus'abi veproi sipas këshillës së tij dhe I tha: "Ju lutem, mos u zemëroni. Urdhëroni këtu vetëm për pak qaste dhe dëgjoni me qetësi çështjen tonë. Pastaj jeni lirë për të gjykuar vetë." Usaidi ishte njëri I drejtë dhe me që kërkesa e Mus'abit ishte plotësisht e logjikshme, ai u ul pranë tyre. Mus'abi I recitoi një pjesë nga Kurani famlar dhe me shumë dashamirësi I shpjegoi mësimet e Islamit. Fjalët e tij I depërtuan thellë në zemër dhe ai aty për aty pranoi Islamin. Pastaj tha që pas tij qëndroni një njeri I cili nëse pranon Islamin, I gjithë fisi I tij do të bëhet musliman. Ai gjithashtu premtoi se do të dërgonte atë me njëherë për të biseduar rreth Islamit. Usaidi u largua nga vendi dhe pak më vonë, me pak marifet, dërgoi Saad ibn Muazin te Mus'abi dhe Asadi. Saad ibn Muazi doli përpara dhe I foli ashpër Asad ibn Zurara dhe I tha: "O Asad, nuk është e drejtë që të përfitosh nga lidhjet farefisnore. Unë deri tani nuk kam reaguar vetëm për shkak të kësaj lidhjeje. Andaj mos e keq përdor këtë për qëllimet tua." Mus'abi I ftohu gjakra duke folur me butësi dhe dëmshuri, njësoj si kishte bërë me Usaidin. Ai I tha: "Ju lutem, uluni këtu dhe na dëgjoni vetëm pak. Nëse ju duket diçka e papranueshme apo e padrejtë, ju keni plotësisht të drejtë për të kundërshtuar atë." Saadi u përgjigj: "Në rregull, kërkesa juaj është e drejtë." Ai e shtriu shtizën për tokë dhe ul bashkë me Mus'abin dhe Asadin. Hazrat Mus'ab I recitoi edhe atij disa pjesë nga Kurani famlar dhe pastaj I shpjegoi bukuritë e mësimeve të Islamit në një mënyrë mbreslëndse. Nuk vonoi shumë dhe Saadi gjithashtu u muajepse nga vërtetësia e Islamit. Ai, sipas zakoneve islame, lau veten dhe dëshmoi Islamin duke recituar shahadetin. Pastaj Hazrat Saad ibn Muadhi dhe Usaid ibn al-Hudhairi shkuan te populli I tyre. Saadi u drejtua popullit të tij dhe shtroi një pyetje: "O populli Abdul Ashhal, si më vlerësoni mua? Si më konsideroni mua?" Ata ju përgjigjen një zëri: "Ju jeni prisi ynë. Ju jeni prijes dhe babai juaj ishte gjithashtu prijes. Ne ju besojmë plotësisht." Saadi u tha: "Atëherë nuk do të kemi asnjë lidhje derisa nuk besoni në Allah dhe në të dërguarin e Tij." Pastaj Saadi u shpjegoi parimet dhe mësimet e Islamit. Nuk kishte mbaruar dita akoma dhe nuk kishte perënduar dielli kur I gjithë fisi kishte pranuar Islamin.
Saadi dhe Usaidi nxorën vet idhujt e fisit dhe i shkatruan me duart e tyre. और आपकी बात पर हमें कामिल इत्मीनान है. Saad ibn Muazi dhe Usaid ibn al-Hudayri renditen ndër sahab të shquar, ndërsa ndër sahabat ensar ata padyshim gjenden në shkallën më të lartë. Veçanërisht Saad ibn Muazi radhiyallahu anhu gëzonte të njëjtën pozitë në ensaret e Medinës siç e kishte Abu Bekri ndër sahabat muhaxhir të Mekës. Kjo djalosh quhe për sinqeritetin dhe besnikërinë e tij ndaj Islamit, si dhe për dashurinë vetmohuese ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte shumë i zgjuar. Duke qenë kryetari i mbar fisit, ai arriti atë pozitë të lartë që gëzonin vetëm disa sahabë të zgjedhur. Fjalët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, të cilat ai shprehu në vdekjen e Saadit në lulen e rinis, vullosin një të vërtet madhore, se vdekja e Saadit ka trënditur arshin e të gjithëmëshirshmit. Kështu Islami u përhap dhe lullzoi me shpejtësi në fiset Aus dhe Khazraj. Hebrejt e shikonin me ankth këto zhvillime dhe shfaqin frikë për të ardhmen e tyre. Hazret Mirza Bashir Ahmedi në veprën e tij Sirat Khatamun Nabin shkruan më tej, ai shkruan: i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte pak kohë që kishte mbritur në Medinë dhe Qurayshat e Mekës i shkruan një letër kërcënuese drejtuar Abdullah ibn Ubay ibn Selulit dhe krerëve idhujtar që ata të hiqnin dorë me një herë nga strehimi dhe mbrojtje që i kishin dhënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ose të përballeshin me pasojat. Fjalët e letrës ishin si në vijim: ju keni strehuar njeriun ton Muhammed, ne ju bëjmë të qartë duke i betuar në Zot që ose të luftoni kundër tij, ose të paktën të dëboni atë nga qyteti juaj, ose të bëheni gati për të balafaquar me ushtrinë tonë. Ne do t'ju masakrojmë meshkujt dhe do t'i mbrojmë femrat tuaja. Abdullah ibn Ubay ibn Seluli dhe shokët e tij kishin inat ndaj Islamit qysh për fillimit, dhe kjo urrëtie po shtohej dita ditës. Ata digjeshin dhe përvolloheshin në këtë inat kundër profetit dhe Islamit. Të fryrë nga urrëtia, ata nisën përgatitje për të luftuar me profetin sallallahu alaihi wasallam pas kësaj letre. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mësoi për planet e tyre, ai më njëherë takoi Abdullah ibn Ubay ibn Selulin dhe shokët e tij dhe i shpjegoi se një konflikt i tillë do të sjellë pasojë të rënda për ta. Pasi përballë tyre do t'i gjejnë vëllezërit e tyre bashkombës, sepse ata që kishin pranuar Islamin ishin banorët e Medinës dhe pjesëtarët e fisëve të tyre. Andaj shpallja e luftës kundër profetit sallallahu alaihi wasallam do të nënkuptonte konflikt i ri i brendshëm me fiset Aus dhe Khazraj. Pra brenda fisëve Aus dhe Khazraj. Ai gjithashtu u kujtoi që lufta ndaj tij do të thoshte që ata të nxirrin shpatën kundër bijve, vëllezërve dhe baballarëve të tyre. Pra, të mendonin mirë para se të hedhnin ndonjë hap. Abdullahu dhe shokët e tij nuk kishin harruar akoma shkatrimet e luftës së Buasit, që kishin zhvilluar me njëri tjetrin. Andaj e hoqën nga mendja me një herë mundësinë e një konflikti të ri. Kur Qurayshët dështuan në planin e tyre, ata nisën një letër të ngjashme drejtuar hebrejve të Medinës. Qëllimi i tyre i vetëm ishte zhdukja e Islamit. Kur muslimanët e Mekës kishin mërguar në Abisini për t'u shmangur dhunës dhe shtypjes së Qurayshëve, ata i ndoqën deri aty. Mekasit nuk kursyen asnjë përpjekje
për t'i mbushur mendjen mbretit të drejtë Najashi që ai t'ua dorëzonte atyre pra muslimanëve të shtypur këta pra refugjat t'ua dorëzonte këta musliman refugjat të përndjekur Qureshve. Ndërsa tani kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte mërguar nga Mekka në Medinë, ata sërish po ushtronin çdo mjet për ta ndaluar atë dhe për ta vënë në zgjedhje. Deri tani ata nuk kishin humbur asnjë mundësi për të shfarosur të dërguarin e Allahut dhe fenë islame. Por tani kur ai pra profeti dhe sahabët e tij kishin mbritur në Medinë dhe Islami po përhape me shpejtësi, ata dërguan një letër kërcënuese drejtuar banorëve të Medinës, që ata ose të luftojnë me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam e të zhdukin Islamin dhe të heqin dorë nga mbrojtja e tij që u kishin dhënë dhe ose t'i dëbojnë muslimanët nga Medina. Kjo letër hedh dritë mbi zakonet dhe traditat arabe që ata kryenin gjatë kohës së luftës. Arabët e konsideronin të ligjshme masakrën e kretë meshkujve të palës kundërshtare dhe robrimin e femrave të tyre. Madje qëllimet e tyre ndaj muslimanëve ishin më të lahtashme, ishin më të rrezikshme. Pasi kishin zgjedhur ndëshkime kaq të rënda për ata që kishin strehuar muslimanët. Nëse Qureshët kishin vendosur për strehuesit që të masakronin burrat dhe të sklavronin gratë të tyre, mund të marrin me mend qëllimet të tyre për muslimanët, pra që për qëllimet e tyre për muslimanët me siguri duhet të ishin shumë herë më të tmerrshme se këto. Kjo letër kërcënuese e Qureshëve nuk ishte rezultati i një mlefi të qastit, por ata kishin vendosur si politikë të përhershme se nuk do të linin rehat muslimanët dhe të zhduknin Islamin në çfarëdo lloj mënyre. Hazret Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka cituar një ngjarje e cila gjithashtu hedh dritë mbi qëllimet e rrezikshme të Mekasve. Ai shkruan: sipas një transmetimi në Buhari, vetëm pak kohë pas ngjarjes së hijretit, Saad ibn Muadhi, kryetari i fisit Aus, i cili tashmë ishte bërë musliman, udhëtoi në Mekë për të kryer tevafin e Qabes. Meqë kishte marrëdhënie miqësore me Umayya ibn Halefin, prijes Mekës, që për e kohës së ignorancës, ai qëndroi në shtëpinë e tij. Ai dinte se Mekasit do të gjenin ndonjë shkas për të ngacmuar atë. Prandaj zgjodhi t'i bënte tevaf Qabes vetëm, pra jo në praninë e të tjerëve. Prandaj për të shmangur çdo lloj ngatrese, ai i tha shokut të tij Umayya: unë dua t'i bëj tevaf Qabes. Të lutem, më mundëso të bëj tevaf vetëm në qetësi dhe pastaj të nisem drejt shtëpisë në Medinë. Umayya ibn Halefi zgjodhi kohën e drekës dhe e shoqëroi në Qabe. Por ngjau që edhe Abu Jehli doli andej pikërisht në atë qast. Sa i pa Saadin, ai u mbush me mëllef. Megjithatë, e përmbajti veten dhe u drejtua Umayya dhe e pyeti: o Abu Safwan, kush është ky zotëri që të shoqëron? Umayya i tha: kjo është Saad ibn Muadhi, kryetari i fisit Aus. Tani Abu Jehli shfreu tër dufin dhe i tha: a kujtoni se duke strehuar këtë pa fe, maazallah, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ju akoma mund të bëni tevafin e Qabes pa pengesë? Nëse mendoni ashtu, a keni fuqi për të mbrojtur apo për të përkrahur atë? Pasha Zotin, po të mos shoqëronte ty Abu Safwani, ti kur nuk do të ishe kthyer i gjallë në shtëpi.
साद को लेकर काबे Saad ibn Muadhi donte t'i shmange nga tresës, por kishte gjak udhëhecësi और जो ही उसकी नजर dhe kishte sedër për besimin. Prandaj ia ktheu Hazar Jawab, wallahi, अपने गुस्से को दबा nëse do të na pengoni nga qabja, nuk do të gjeni më siguri në rrugën tregtare drejtësirisë. उमैया ने कहा कि ये साद बिन Pra, Hazret Saad ibn Muadhi radhiyallahu anhu i u përgjigj Abu Jehlit aty dhe i tha që pra duke u betuar në Allah që nëse ata, pra Qureshët, do të pengonin ata muslimanët nga tevafi i Qabes, atëherë nuk do të kenë më siguri dhe paqe, pra nuk mund të bënin rrugën tregtare drejtësirisë me paqe. हिफाजत और इमदाद की ताकत रखते हो यानी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की Pra, ai u tha që ne ndodhemi mu në mes dhe do t'ju përgjigjemi ashpër. Kur Umayya dëgjoi përgjigjen e ashpër të Saad ibn Muadhit, ai u ma të qetësonte atë dhe i tha: "O Saad, mos e ngre zërin kundër Abu Hekemit. Ai është lideri ynë." Banorët e Mekës e quajnë Abul Hikam, por Saadi nuk përmbahet dot dhe i tha Umayyas: "Mos u ngatro ti me këtë çështje. Wallahi, nuk mund të harroj profetësinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam se ti do të vritesh nga muslimanët." Umayyas i hyri frika dhe kur u kthye në shtëpi ai ja rrëfeu këtë bisedë gruas së tij dhe i tha: "Pasha Zotin, un nuk do të dal më kurrë nga Meka kundër muslimanëve." कहने लगा कि साद Ai ishte i bindur se fjalët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam do të dalin gjithmonë të vërteta dhe andaj kjo profeci do të përmbushe. Por ajo që ishte e caktuar do të përmbushe. Në luftën e Bedrit, Umayya u detyrua të udhëtonte drejt Mekës dhe gjeti vdekjen dhe u vra nga muslimanët. Umayya ibn Halefi ishte po ai i cili ushtonte dhunë dhe vuajtje Hazret Bilalit radhiyallahu anhu. अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई नहीं भूलती Sipas një hadithi të Buhariut, Hazret Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu transmeton se Hazret Saad ibn Muadhi udhëtoi drejt Mekës për umrah. Ai qëndroi në shtëpinë e Abu Safwan, Umayya ibn Halefit. Ata kishin marrëdhënie të vjetra, pra marrëdhënie miqësore. Kur Umayya udhëtonte në Siri, ai bënte ndalim në Medinë, në shtëpinë e Hazret Saadit. Prandaj edhe kësaj here Hazret Saadi vendosi të qëndronte në shtëpinë e shokut të tij Umayya. Kur Hazret Saadi e tregoi se kishte dëshirë të bënte tevaf Qabes, Umayya e këshilloi për të pritur deri në drekë, kur njerëzit në përgjithësi pushojnë në shtëpi. Kur Hazret Saadi sille rreth Qabes në kohën e drekës, doli Abu Jehli dhe pyeti se kush ishte ai. Hazret Saadi ju paraqit me emrin dhe vendin e origjinës. Abu Jehli i tha: "A kujtoni se mund të bëni tevaf rehat, ndërkohë i keni strehuar Muhammedin dhe shokët e tij?" Biseda midis tyre u ashpërsua dhe të dy këmbyen fjalë të rënda. Umayya i tha Saadit për të mos ngritur zërin kundër Abul Hekemit, derisa ishte lideri i krejt banorëve të Mekës. Hazret Saadi u përgjigj ashpër që nëse Abu Jehli do ta pengonte atë nga tevafi i Qabes, ai si kundër përgjigje do të mbyllte rrugën tregtare drejtësirisë. उमैया साद के पास Por Umayya vazhdoi të qetësonte Saadin dhe i tha për të ulur zërin para Abu Jehlit. Hazret Saadi u nxe dhe i tha Umayyas, plot zemërim, mos ndërhy në bisedën tonë. Unë kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam se ky, domethënë Abu Jehli, do të jetë shkak i vrasjes sate. Umayya e pyeti i habitur, i vrasjes sime? Saadi ia përsëriti fjalët. Umayya i tha, pasha Allahun, Muhamedi kur nuk gënjen. Pastaj ai shkoi te gruaja dhe i rrëfeu se Saadi ka dëgjuar prej Muhamedit se Abu Jehli do të më vras. Gruaja i tha, pasha Allahun, Muhamedi nuk tregon kur fjalë të rreme. जब दोपहर हो Hazret Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu shton se kur Mekasit dolën për luftën e Bedrit dhe një lajmëtar erdhi në shtëpinë e Umayyas për të njoftuar për udhëtimin, gruaja e tij i tha, pra ja kujtoi fjalët. A nuk të kujtojnë fjalët e vëllait tënd Medinas? कौन है जो काबा का Umayya deshi të mos nise, por Abu Jehli insistoi se duke qenë ndër krerët e Mekës,
ai le ta vinte vetëm për 2 ditë. Në këtë mënyrë Umayya u pajtua dhe nisi këtë udhtim dhe përfundimisht gjeti vdekjen. Në një transmetim tjetër përmendet që Hazrat Saadi i tha Umayyas, betohem në Zot, unë kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë që ata, domethënë shokët e tij, do të arrijnë të vrasin atë. Umayya e pyeti, në Mekë? Saadi nuk kishte përgjigje, por Umayyas i hyri frika. Kur u kthye në shtëpi, ai i tha gruas së tij, Safia ose Karime bint Muammar, o nëna e Safuanit, a ke dëgjuar çfarë ka thënë Saadi rreth meje? Gruaja e pyeti, se çfarë kishte thënë Saadi? Umayya i tha, Saadi ka thënë që Muhamedi e ka lajmëruar se ata, domethënë muslimanët, do të më vrasin. Kur e pyeta se a do të ndodhte kjo në Mekë, ai më tregoi se nuk e dinte. Pastaj Umayya i tha, pasha Zotin, s'kam për të dalë kurrë nga Meka. Por kur erdhi koha e luftës së Bedrit, Ebu Gjehli u bëri thirrje njerëzve që të nisin për luftë. Ai gjithashtu i çoi një mesazh Umayyas që të vinte në këtë ekspeditë ushtarake për të mbrojtur karavanin e tyre tregtar. Por Umayya refuzoi të vinte. Atëherë Ebu Gjehli i shkoi personalisht dhe i tha, o Abu Safwan, ti je ndër krerët e luginës. Kur njerëzit do të shohin se ke mbetur mbrapa, ata gjithashtu do t'i shmangen luftës. Më në fund Ebu Gjehli arriti t'i mbushte mendjen atij. Pastaj Umayya i tha gruas se të bënte gati plaçkat për rrugë. Ajo i pyeti se a kishte harruar fjalët e vëllait të tij Medinas. Ai u përgjigj se nuk kishte harruar, veç do të udhëtonte deri diku me ushtrinë e jo deri në fund. Kudo që ndale ushtria, pra ushtria mekase, Umayya e liste deven, derisa Allahu i Madhërisëm i dha vdekje në fushën e Bedrit. Kjo ngjarje e vrasjes së Umayyas është rrëfyer edhe më parë në lidhje me jetën e Hazrat Abdurrahman ibn Aufit radhiyallahu anhu, kur Hazrat Bilali radhiyallahu anhu u bëri thirrje ansarëve dhe për shkak të dhunës dhe vuajtjes që ai kishte hequr nga Umayya, ai i nxiti ata, pra muslimanët ansar, për të vrarë ata, për të mbytur ata. Hazrat Kalifi dyut radhiyallahu anhu gjithashtu ka rrëfyer këtë ngjarje. Ai shkruan, një ndër krerët e Medinës, Saad ibn Muadhi, kryetari i fisit Aus, udhëtoi në Mekë me qëllim t'i bënte tevaf Qabes. Kur e pa Abu Gjehli duke kryer tevaf, ai ju drejtua plot mullef. A kujtoni se do të vazhdoni të bëni tevaf Qabes pa pengesë? Edhe pse që i keni strehuar Muhammedin pa fe, maazallah, dhe a me të vërtet besoni se keni fuqi për të mbrojtur dhe për të ndihmuar atë? Pasha Zotin, nëse nuk të shoqëronte Abu Safwani tani, nuk do të kisha lënë të shkoj i gjallë në shtëpi. Saad ibn Muadhi ja ktheu në përgjigje të aty për atyutshme. Wallahi, nëse do të na pengoni nga Qabja, nuk do të gjeni më siguri në rrugën tuaj tregtare drejtësirisë. Hazrat Saad ibn Muadhi radhiyallahu anhu shoqëroi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit, Uhudit dhe Handekut. Në ditën e Bedrit, ai mbante flamurin e fisit Aus. Një ngjarje në luftën e Bedrit tregon më së miri dashurinë dhe besnikërinë e tij ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kur ai, pra profeti sallallahu alaihi wasallam, ia shprehu mendimin. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka shënuar këtë ngjarje në veprën e tij Sirat Khatamun Nabiyyin. Ai shkruan, kur muslimanët
तो मैं थोड़ी दूर उनके साथ जाना चाहता हूँ, वापस आ जाऊँ. Pra I shkruan që kur muslimanët mbritën në vendin Zefran, I cili ndodhe vetëm një ndales para fushës së Bedrit, duke kaluar anash luginës së Sufras, e cila ndodhe midis Medinës dhe fushës së Bedrit. Pra ishte edhe kjo vend, kjo lugin ku profeti sallallahu alaihi wasallam kishte shpërndar plaçkat e luftës së Bedrit. Pra sot shkruan Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu që kur muslimanët mbritën në vendin Zefran, I cili ndodhe vetëm një ndales para fushës së Bedrit, duke kaluar anash luginës së Sufras, e cila ndodhe midis Medinës dhe fushës së Bedrit, ata mësuan që një ushtri e madhe është nisur nga Meka dhe po marshon drejt Medinës për të mbrojtur karavanin e tyre tregtar. Mekasit kishin frikë se Medinasit, pra banorët e Medinës musliman, do ta sulmonin këtë karvan. Andaj ata ishin nisur për të mbrojtur atë. Me që nuk kishte më nevojë për të mbajtur të fshehur këtë lajm, andaj I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam, I cili kishte dalë me sahabët Ansar dhe Muhajir për të ballafaqur ose me karvanin ose me ushtrin e Mekasve, ai u kërkoi mendimin se çfarë duhet të bënin, pra duke treguar që profeti sallallahu alaihi wasallam u tregoi muslimanëve se nuk ishte vetëm karvani tregtar, po vinte edhe një ushtri e madhe nga Meka. Disa sahab I thanë që duke parë mjetet që posedonin, ishte e udhës që të ndeshishin me karvanin, pasi nuk kishin të përgatitur për të ballafaqur me një ushtri të tërë. Megjithatë, I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk e vlerësoi këtë mendim. Në anën tjetër, sahabët e mëdhenj ligjëronin me pasion të madh për të sakrifikuar jetën dhe pasurinë për hir të Allahut. Atëherë u ngrit gjithashtu Miqdad ibn Aswadi, I cili ndryshe njihet me emrin Miqdad ibn Amru, dhe I tha: "O I dërguari I Allahut, ne nuk do të përgjigjemi si populli Musait alayhis salam, se idhab anta wa rabbuka faqatila, walakinna nuqatil an yaminika wa an shimalika wa bayna yadayka wa min khalfika." Shko ti dhe Zoti jut dhe të luftoni. Përkundrazi, ne do të luftojmë për krah jush, në të djathtë dhe në të majt, para jush dhe mbrapa jush. Ne jemi të gatshëm për të ecur bashkë me ju kudo që dëshironi. Fytyra e profetit sallallahu alaihi wasallam po shkëlqente nga ngazëllimi, duke dëgjuar fjalët frymëzuese, fjalët bindëse të Hazrat Miqdad ibn Aswad radhiyallahu anhu. Por ai akoma priste përgjigjen e ansarëve, të cilët akoma deri tani nuk kishin folur. Ai dëshironte të dëgjonte fjalë të tilla bindëse nga krerët e ansarëve. Pra donte të sigurohej për tyre, pasi mendonte se ndoshta ansarët akoma besojnë që sipas beslidhjes së Akabas, sipas marrëveshjes që kishin bërë, sipas betimit që I kishin dhënë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, përgjegjësia e tyre për të mbrojtur atë vlente vetëm në rast se kundërshtari të sulmonte qytetin. Por tashmë ata kishin dalë nga qyteti I Medinës, ata ishin larg pra jashtë kufive të qytetit. Prandaj, edhe pse kishte dëgjuar fjalë kaq të ngrohta dhe frymëzuese nga sahabat muhajir, ai vazhdonte të thoshte: "Këshillomeni", pra akoma kërkonte këshill, akoma kërkonte opinionin e sahabëve, kërkonte mendimin e tyre. Hazrat Saad ibn Muazi ja kuptoi qëllimin dhe I tha: "O I dërguari I Allahut, ndoshta doni të dini opinionin ton." Pasha Allahun, derisa ju kemi pranuar si vërtet për Zotit dhe ju kemi dhënë dorë, tani mund të na prini kudo të doni. Betohem për atë I cili ju ka dërguar me të vërtet, që nëse na jepni urdhër për të hedhur në det, ne do të hidhemi pa ngurrim, dhe asnjëri prej nesh nuk do të mbetet mbrapa.
Dashtë Allahu, do të na gjeni trim dhe të palëkundur në luftë dhe të ndjeni kënaqësi për nesh. Pasi që dëgjoi Saad ibn Muazin, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, se përmbahet më nga gëzimi, pra nga zëllë, nga përgjigjja e Saad ibn Muazit radhiyallahu anhu. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam pastaj dha urdhër dhe tha: marshoni përpara me emrin e Allahut dhe gëzohuni, sepse Allahu më ka premtuar se do të na bëjë triumfues mbi njërin prej dy grupeve të mosbesimtarëve. Domethënë, ose ndaj ushtrisë, ose ndaj karvanit tregtar. Betohem në Allah, unë sikur po shoh vendet ku do të bien ushtarët armiq. Pra kur do të bin aty ku do të binin trupat e tyre. Fjalët e profetit sallallahu alajhi wasallam u përmbushën me përpikëri pa asnjë ndryshim. Ngjarjet e tjera vazhdojnë akoma, të cilat do të vijoj në hutbën e ardhshme. और फिर वैसा ही हुआ 12 रबी इनका जिक्र चल रहा है बाकी इंशाअल्लाह ताला आइंदा खुतबे में बयान होगा الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر